Kongresi Manastirit që përcaktoi alfabetin latin që ne përdorim sot u mbajt prej 12 deri në 20 nëntor të vitit 1908. Takimi dietarëve më të mëdhenj para 113 viteve pason historinë ndërlikuar të alfabetit të Shqipes. Dasit mes pjesëmarrësve politike apo ideologjike, krahinore, dialektore, fetare apo kulturore, u lanë më njanë në emër të shqiptarizmit. Kongresi u mbajt në shtëpinë e Fehim Zavalanit. Drejtuesi i kongresit ishte Mitat Frashëri, kryetari i komisionit për alfabetin u bë Gjergj Fishta, sekretare e vetmja femër Parashevi Qyriazi. Nën kryetarët ishin Grigor Cilka e Luigj Gurakuqi, e antarë në komision ishin Ndre Mjeda, Hil Mosi, Thoma Avrami, Simon Shuteriqi, Nyxhet Vrioni, Shahin Kolonja, Bajo Topulli, Sotir Peçi, Gjergj Qyriazi, Mihal Grameno, Zenel Glina, Leonida Naçi, Dimitor Buda e të tjerë. Që gjuha Shqipe të mos shkruaj as me shkronja arabe dhe as greke, 160 delegatët e shpallën zgjidhjen e kësaj çështjeje si detyrën më të ngushtë televizjes kombëtare. Në përfundim, Kongresi njësoi alfabetin me 36 shkronja latine që përdorim ne sot, duke çuar drejt bashkimit gjuhësor dhe kombëtar të gjithë shqiptarët. 4 vite më vonë, si pasojë e kësaj ngjarjeje të rëndësishme, në Vlorë do të themelohej edhe shteti shqiptar. Sipas numrit dhe rëndësisë së pjesëmarrësve, Kongresi Manastirit ka qenë ngjarja më e rëndësishme e popullit shqiptar në fillimet e shekullit të 20.